Mirë e ke po, Katerin, për të ojë. E, kushe ka shumë të ojë. Dëtyre, prej, prej, dëtyre, dëtyra 5 të rrësë. Kushe ka shumë të ojë, e shumë të ojë. Doni dëtyre, pa i zotë, për zotin doni dëtyre. Doni lezojë, për zotin doni dëtyre. Dhe, për që hape për dhjene. O, për që të ojë. Pa, të të ojë. Lezojë, për lezojë. A, të shë e hume, bërë, na hume dëtyre. Që rëzë është të dëtyre. Ciao. Haide pe tașe coi. Ora Antura, tu nu se apuci că e așa bani. Domnule, bani greșe. Calia, calia, calia. Detyra e demandeve. Gjysmën. Gjysëm të ashtrirë shtimë. Gjysëm të ashtrirë shtimë. Gjysëm të ashtrirë në tokë. Gjysëm morë të ashtrirë në shpinë zhagas. A, në shpinë zhagas. Shtrijarë! O ka ndërinë, a shifë ne, bëja të që po pëjmë ne. Jo, me më ashtë... A s'lodhët goja të me? Shka dush bërë të Katerinë, që është dush o të? A deshe sari, moj motër. Ha, pra bëje! Ha, bëja të që po pëjmë ne. O Katerinë, atë një gota, se atë një me kopë spita dhe një të një lapë. E, thët me hetë gjako, bërë. Si që të me? Po rinë që është të bërë? Po nene, qatë televizori më bun. Ai tha, esni zhak, më. Jo, më dha shtrinjoni zhak, asta, jo esni. A një shtrinjoni dhe esni. Bemela, që sa more më najt shtrim. Jo me ec, nuk shkrujt ja të me ec. Shtrim. E të me shikoni në lezoni në i gjak. Vëzë, Katerin, më stalo një bërë. Vëzë, shka të kush bërë. Pa shatë zotin për edhe i të në prishlojen. Vëzë, më stalo një bërë. Albion? Baba, po e kënë. Po e dhe ishte. Kur dorë e rëtullon. Që të e kërën të. Ishte të ma lukë, ma e vejpin, da shi kërën me qatë në të. A kërën e pshin, e pshin pupa më duke të ka pshin. Pupa ke pshin mjën, za pupa ke pshin mjën. Lëpë të dorën e i gam. A kam la, kam la. Ja, pra, pra, pra. Dhe me. Ka shumë të të tyre. Wow, shumë bukur, I love it. Uli kamët, uli kamët, shtrimi kamët. Shtrimi kamët, të mijat janë më shtrimi. Po në në shumë, vite që një ka të pi. A, të ty! Jo, a hajt, a të rimarë të ka ti pash janë, ma për zonë. Po, të për të praune, të janë atë interesantë, që të nuk i marrin seriosisht. Po, të ty, për një me. Nuk merën për seriosisht. Unë isha të ju betu për vetë. Shko që një ka të pi, vetën e ty. Rëni se mirë jeni, hajt. Së në rive burë kryqë, shto më nërë. E, që ka thënë të gjire? Të gjire. O, Gulli! Jo, Gulloshi! O, atët me përzi, zhaj! Ja, se s'ka gjënë, se 4 e kam burë.